Krahas angazhimeve të tjera për garantimin e rendit dhe sigurisë publike, punonjës të policisë së Durrësit ju përgjigjen pozitivisht thirrjes së qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut për të dhuruar gjak. Punonjës të forcave të posaçme Shqiponja, të policisë rrugore, të rendit dhe ato të strukturave të hetimit të krimit në drejtorisë vendore, policisë Durrës, dhuruan gjak para ditën e djeshme në ndim të fëmijëve talasemik, duke dëshmuar se policia e shtetit është përherë pranë qytetarëve, në ndim dhe në shërbim të tyre, jo vetëm si zbatuese e ligjit, por dhe pajisur me vlera të larta humane dhe qytetare.